Zëvendës presidenti një firme konsultative këtu në Shtetet Bashkuara thotë se elitat në Shqipëri dhe Kosovë duhet bëjnë plane afatgjata për zhvillim, duke marrë vendime të bazuara tek prirjet e kaluara dhe të dhënat konkrete. Aleksander Dardeli, një shqiptar amerikan, karriera e cilit përfshin ekspertizë për dyja vendet dhe që ka qenë edhe gazetar i Zërit Amerikës, thotë se teknologjia dhe globalizimi paraqesin sfida të reja për ndërveprimin mes njerëzve dhe qeverive. Kolegja Keda Kostreci bizetoi me zotin Dardeli në zyrat e kompanisë së tij pranë Washingtonit. Puna për disa organizata prestigjioze për qëndruar tek strategjitë, reformat dhe qeverisja e mirë kam bërë Aleksander Dardelin ta shoh zhvillimin si shumën e përpjekjeve të informuara, mbështetur tek përvoja e mëparshme, prirjet në drejtimet të caktuara dhe veprimet e matura të elitave. Firma IBI, ku ai është zëvendës president, ofron shërbime këshillimore për qeveritë për politikat makroekonomike të rritjes. Ne shikojmë ciklet historike të një vendi, konfliktet, luftët, prirje demografike dhe mundësinë që kanë ato për të krijuar konflikte, ndryshimet politike, ndryshimet shoqërore, ndryshimet në resurse, aksesin ujë, aksesin naftë, aksesin në prodhime bujqësore, integrojmë të gjitha këto dhëna dhe përpiqemi të bëjmë parashikime aq të sakta se janë të mundshme. Zoti Dardeli vlerëson ndryshimet pozitive në Shqipëri, përfshirë kalimin nga diktatura në një vend relativisht të lirë, daljen nga mjerimi ekonomik i viteve 90-91, si dhe integrimin në strukturat e sigurimit perëndimor, sidomos antarësimin në NATO në vitin 2009. Ndërsa për Kosovën, ai thotë se krijimi i shtetit të ri me shumë mundësi përpara ishte një ngjarje e madhe për gjithë shqiptarët, por ai vënë në dukje edhe disa probleme që duhen pranuar. Në Shqipëri vazhdon një ngërç politik prej vitesh të tëra, që është bërë bllokim për rritjen e disa rezultateve dhe disa kërkesave që kanë vetë elitat shqiptare për zhvillim. Në rast të dytë ka probleme me korrupsionin, ka probleme me qeverisjen e mirë, sidomos përsa i përket gjyqësorit dhe ekzekutivit. Po të problemet të tjera. Zoti Dardeli shesh zhvillimet në rajon në një kontekst botëror dhe ekonomik i cili si shtot ai duhet analizuar me kujdes në një botë në ndryshime sipër. Kemi fenomene si globalizimi ose teknologjia, të cilat po ndryshojnë mënyrën se si njerëzit ndërveprojnë, mënyrën se si qeverisin, mënyrën se si përkufizohet dhe kuptohet zhvillimi. Ky ndryshim ka sjell një fragmentizim të vendimmarrjes nga qendra drejt niveleve më të ulta, niveleve rajonale, niveleve lokale, si dhe ka zhvendosur gjithnjë më shumë hartimin e rregullave, kornizave ligjore, legjislative apo vendimmarrjen tek organizatat private. Në këtë drejtim, zoti Dardeli thotë se Shqipëria dhe Kosova janë në nivelin fillestar. Për shembull, në rastin e Shqipërisë, akoma nuk është menduar sakt nga elitat shqiptare, nga elitat politike, qofshin brenda qeverisë ose jashtë qeverisë, se cili është roli kompetitiv, vendi kompetitiv i Shqipërisë në botë. A do të jetë Shqipëria një obor i pasëm i Bashkimit Evropian për industri të lehta, shërbimesh? A do të jetë Shqipëria do të qirohet në kuptimin drejt fqinjve imediat për të krijuar një farë zone pak a shumë të lirë ekonomike në Ballkan? Apo do të jetë Shqipëria një trampolin për prodhime nga prodhues të fuqishëm botëror si Japonia, Kina apo India për në BE? Firmat si IBI e zoti Dardeli ndihmojnë vende si Shqipëria dhe Kosova të marrin vendime sa më të sakta. Ideja e zotit Dardeli është që vendet të jenë të përgatitura për të përballuar situata të pritshme. Ai sjell si shembull krizën ekonomike botërore që ka filluar të ndihet në Shqipëri. Duke vënë veten në pozitat e një vëzhguesi të jashtëm, ai thotë se duket se Shqipëria nuk e ka bërë këtë punë përgatitore ende. Sfida është e qytetarëve shqiptar që ndoshta në të ardhmen e afërt 2018, 2018, 2020 të ushtrojnë presionin e durë të elitet e tyre, që këto elita në radhë parë të gjejnë gjuhën e durë për kompromise, për kapërcimin e ngërçeve dhe për të kryer këto analizat e afatgjate që nuk varen nga ciklet politike. Zoti Dardeli thot se ciklet politike janë element të domosdoshëm të zhvillimit si element demokratik që sjell frymarrje të re përmes zgjedhjeve. Problemi është që si të integrohet vendimarrja afatgjate në ciklin politik dhe sa mund i hapur cikli politik elitat që janë pjesë e shtetit për të përfshirë këto konsiderata në vendimarrjen e tyre. Këtu mendoj që ka punë për të bërë në Shqipëri dhe në Kosovë. Këtu mendoj që ka
vend për rritje në lidhjet politike shqiptare në të dy anët e kufijtë. Zoti Dardeli mendon se ka filluar ndryshimi i mentalitetit në Ballkan, ku brezi i ri në Kosovë, Shqipëri, në Malë të Zi, Maqedoni, qoftë dhe në Serbi, është më tepër i orientuar nga rezultati, nga zgjidhjet, sesa nga debati dhe konflikti. Pra ai thotë se tani duhet që elitat politike të mos bëhen pengesë dhe ta integrojnë këtë mënyrë të re të menduari në vendimmarrje. Për Zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Washington.